Një dit para takimin në Bruxell të Kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandr Vucic, lideret e vëndeve të bashkimit e Europian i përcolën Prishtinës zyrtare, një lider ku shprejni vlerësimin e tyre për qëndrimi që Kurti kam bajtur, lider me planin Franco-Gjerman. Presidenti fracese Manuel Macron, Kryeministrë e Italisë Meloni dhe Kancelari Gjerman Olaf Shëtës, shkuajnë së shtur gjente një marveshje përfundimtare me Beogradin. Ne imir presim shumë deklarime tuaja publikat të fundit që afirmojnë se ju jeni gati të pranoni propozimin evropian për marveshje bazë. Ne besojmë që tashmë është urgjente që të vendoset një rrugë për para, me qëllim që të përfundohet kjo marveshje dhe të sigurohet zbatu e shmëria e sajmë bi bazën e tekstit për të cilin jeni pajtuar. Në këtë letër për mëndet edhe asociacioni komunave me shumit sërbet, duke respektuar marveshje e viti 2013 dhe 2015, Macron me Loni Shëtës presi që në takimin e 27 shkurtit, kjo të qështje të mos anashkallohet. Ne e logarisim shumë në leadershipin tuaj personal që në mënyrë konstruktive të luftoni për një përfundim të shpejt dhe zbatim të kësaj marveshje. Ne jemi të bindur se kjo është një rëndësi etike për të mirën e të gjithë qytetarve tuaj për zhvillim pajsor dhe prosperues të rajonit dhe për avancimin e perspektives evropianet vendit tuaj. Ndërko, presidenti Serbis Aleksandar Vucic ka biseduar në telefon me këshiltajnë special në Departamentin Amerikan të shtetit, Derek Kelep. A i se shtetet e bashkurat Amerikës Bështesi plotësisht propozimin e bashkimit e Europian për normalizimin e mardënjeve, dërmjet Beogradit dhe Prishtines, dhe se pret që takimi i Bruxellit e jetë konstruktiv. Vucis tha se pret një takim shumë të vështirë, por se Serbia është e përkushtuar për pashjën dhe stabilitetin në rajon, dhe se është e gachme të punoj në konceptin dhe zbatimin e planit të propozuar me kufizimet të përcaktuar e qartë.